Lideri Lidje Social-Demokratët të Majqidonis, Zoran Zaev nga vizite e sot me kryetari të kshirit të Evropës, Donald Tusk, për të një precize për dalje nga kriza politike në të cilën ndodhet Majqidonia. Për njarje në kuvendin e Majqidonis javën e kaluar, Zaev të se shumica parlamentare nuk do të lejoj që gjendje e këtir të zvaritet. Replikit e bidat të so glasno që në të sundes devet, në që një këjma repliki, në replikite mora të bidat zada se odstrani nekoj netoqe naot. Do të le të ketë replika, por replika duhet të jenë për të mënjanuar ndo një thënje e pasakta, po të jepet vetë thënje zvarejke lidhur më atën se një deputetit saktuar nuk dakordohet me vetë thënje në thënë. Kjo është sakt si dita e bardh, prej këtej duhet të di pakica, e para se gjitha është kryesuesi me kuvendin, se shumica e formuar dhe e deklaruar parlamentare ka të drejt dhe obligim të ndërmar kontrolin dhe parlamentit, përmes kërkesa së të parlamentit, nga radhët e veta dhe për mes kësaj ta marë përgjëtsim për u dhe të parlamentit, tha Zaev. I pyëtur nëse që farmasa do të ndërmere nëse kjo vazhdo në kuvend, Zaev ta se egzistojnë alternativat të cilet kushtetuta, ligjet dhe regulorja, i lejojnë dhe se shumica do të marë në kontrol u e mbledjes. Duke e vlerësuar manifestin që di e promovoj vëmëro dhe pëmëneja, Zaev ta se bët fjalë për arsytime në mënyrë që të zvaritet procesi pranim dorëzimit të pushtetit. Procesi duhet e dhe të levisë si pas përshkrimit në kushtetut, si pas ligjeve dhe si pas regulores në kuvend. E kjo do të thot të përfundoj pranim dorzimi i pushtetit. Hapat janë të kjartë, zgjidhet kryetari i kuvendit. Kuvendit sakton mbledhje për të zgjidhur qeverin me shumist të deklaruar dhe më tutje gjithë shka është e lejueshme që të vazhdojt nga cili do subjekt politik e ma dje edhe nga ndonjë qytetari këti vendi që të mund të debatohet, por të gjenden shkatje të gëtila banale me shfardulloj kërcnimesht të parashtruara ju eksistente, se gjdo moment dikush do të nasulmoj, apo të diçka do të namarë. Këto gënjështra më nuk kalojnë as të kata vetë, përfundimisht është koha e fundi televizin proceset. Këto e presin qytetarët dhe hapi i parë është zgjedhja e kryetarit të kuvendit të Republikës së Macedonisë, konsideron Zaev.